Kryeministri Albin Kurti tha se Serbia po blen armë ruse jo për mbrojtje, por për t'i treguar Putinit se është në linjë me politikën e tij agresive. A mund të ketë të drejtë? I do not think that there is any kind of intention like that coming from the Serbian government. Actually, from what nuk mendoj se ka ndonjë qëllim të tillë nga qeveria serbe. Në fakt, nga ajo që dim, qeveria serbe po ndihmon Ukrainën në luftën me Rusinë, dhe për këtë qeveria serbe fiton pikë ose mbështetje në perëndim për shkak të kësaj ndihme që i jep Ukrainës. Serbia is still relying on Russia to. Serbia është ende duke u mbështetur tek Rusia në një mas të madh, kur është fjala për politikën e jashtme dhe gjithashtu çështjet si energjia. Por unë do të thoja se lidhjet serbe me Rusinë janë të nxitura kryesisht nga shqetësimet e brendshme. Domethënë, Rusia është shumë popullore në Serbi dhe mendoj se qeveria serbe po përpiqet t'u tregojë qytetarëve serb se në përgjithësi është proruse dhe se mban marrëdhënie të mira me Rusinë. Tani natyrisht, Rusia gjithashtu kërkon një lloj prove, një lloj angazhimi për të treguar se qeveria serbe me të vërtetë nuk është e gatshme të sanksionojë Rusinë ose t'i kthejë plotësisht shpinën Moskës.